Dhe le të ndjekim material tjetër për një nga imazhet po dëshim më pozitive të Shqipërisë në botë, të përmirësimit të imazhit shqiptarëve, nëse do ta quaj kështu një lloj ikone e imazhit pozitiv shqiptarëve në botë, një material për Nën Terezën. Në jo pak raste, emri i Shqipërisë kudo në botë në përfaqe gazetash apo në kronika televizive përmendet sa herë që dëgjojmë për Nën Terezën. Një emër i cili e lidh vendin tonë ngushtë me shqiptaren Gonxhe Bojaxhi. Në vitin 1979, kur mori çmimin Nobel për paqe, e gjithë bota mësoi se Nën Tereza ishte shqiptare. Por Shqipëria heshte. Shqiptarja trup vogël ishte kthyer në një legjendë të gjallë. Në shtëpinë e Nën Terezës kishin hyrë dhe vetëm mbretëresha britanike, pastaj njerëz të mëdhenj si ish presidentët amerikan George Bush, Jimmy Carter apo Yasser Arafati, princesha Diana e shumë të tjerë. Por edhe në këtë rast, debatet nuk kanë munguar. Ajo ka lindur në Shkup, në Maqedoni, në vitin 1910 dhe për këtë maqedonasit shpesh përpiqen që të asociojnë emrin e saj me vendin e tyre. Fakt është se Nën Tereza gjithmonë në ato pak rastet fjalimeve të saj për një publik të gjerë, ka pranuar se është shqiptare. Shumë nxehur më duket gjithë kronikës. Ky është shembulli tipik i mendësisë nacional komuniste e quaj unë, kur ndërtohen imazhe për të përfaqësuar, ku Nën Tereza në një farë mënyre përdoret si princip identitar për identitet. Një shqiptar i famshëm, unë identifikohem me të dhe kam nevojë të identifikohem për të thënë që gjithë kombet e botës kanë nevojë të identifikohen. Okej. Okay. Tani problemi është ky. Mos më ndërprit. E thon dhe se thon, po. Tani, a mos më ndërprit tani se i kemi ndihmë. Për Garibaldin. Po. Problemi është ky në thebin e vet. Ky është një imazh. Po. Por çfarë është Nën Tereza në thelbin e vet? Nën Tereza në thelbin e vet është një njeri që ka jetuar me përkushtim, që ka jetuar me sakrifikim, domethënë feja e saj, puna e saj, ajo për të cilën ajo vlerësohet, ajo për të cilën ajo mori çmimin Nobel, nuk ka të bëjë fare me shqiptarët. Po. E para. Sepse shqiptarët përkundrazi atë që bëri Nën Tereza se gjejnë nuk e kanë pjesë kulturës tyre fare. Atë sakrificica e para. E dyta, këtu ngrihet një çështje tjetër, kur flitet për imazhin dhe për realitetin. Njeriu, çfarë është njeriu? Po. Njeriu nuk është produkt i racës. Njeriu është produkt i kulturës. Domethënë, kur unë them jam shqiptar, nuk ka të bëjë me racë, me gjak, ka të bëjë me një kulturë që kam marrë, s'ka marrë me gjuhën që flas, me gjitha këto që, kupton? Dhe në këtë kuptim, ti mund të jesh i mirë ose i keq si tregus i një kulture që ti ke, që ti transmeton. Një i zi në Afrikë dhe një i zi në SBA janë të ndryshëm fare. Pse? Ai ka tjetër kulturë, nuk po flas për më mirë, më keq. Janë dy gjëra të ndryshme. Një shqiptar që është rritur në Amerikë dhe ka tre breza atje, pavarësisht se mund të themi gjak shqiptari, është amerikan dhe ka tjetër kulturë dhe ajo identifikon atë. Dhe Nën Tereza është produkt në paradigmë po. Edhe Nën Tereza është produkt i një kulture që s'është kulturë shqiptare. Nuk po flasim fare për gjakun. Pra, identifikimi me gjakun është një vjetërsirë që duhet hequr nga kultura, domethënë në intim. Dhe pastaj, po të hym në detaje, se s'po hym në detaje, Nën Tereza vet nuk thotë që jam shqiptare, sepse ajo i përket Jezu Krishtit thotë. Jam e Jezu Krishtit. Pra, edhe në këtë kuptim është një kulturë dhe kjo, se është një kulturë antinacionaliste, e shkoi punoj në i thon Tereza e Kalkutës i thon asaj. Po. Kështu njihet. Tereza, po. Çka kemi do me heqë burrë dot. Po nuk është puna me heq, këtu është puna me kulturë. Ne radhë në radhë. Ky kozmopolitizëm patologjik çka ke ti gjë, po le të flasim. Po ti do nga kjo antikulturë. Po ti dhe në 80 se një fje fare. Ku sta i kanë pudhur dorën që në 80. Ti se bie fare se kishte ekziston. Vetëm kur mori çmim Nobel ti the, oh, jemi dhe ne. Po çfarë thon kjo? Po pse ky është thelbi? Ti se ke njohur fare më. A di bën një monument më të madh se çka? Po ti se identifikojmë këtë popull me atë vlerë. Po jo ta heqim fare si vlerë. Ç'u shkon? Po kush e hoqi? Je komplet. Unë po të them. Kush e hoqi? Amë, unë po ta zbërthej. Ti je produkt i kulturës. Je momentin mitik që organizon pozitivisht një popull. Cili është element më? Po jo, më është element fare. Ti të lënë debillëk. Si mo? Po më në debillëk të lë. Të lë. Kush? Në debillëk. Në Tereza. Në manipulim të lë.